Juas dhe ende jo, por të kërkuar projekte këtu për të bërë, dua të them, ne në universitet për shkak të në universitetin evropian, kemi një drejtim kërkimor të kushtuar në shkollën doktorale posaçërisht për studimin e komunizmit. Pra, e kemi ndërtuar si perspektivë, sepse kemi ndjerë nevojën që mjedisi të ketë dhe është një fluks studimesh të cilët po merren dhe aktualisht po shtohen, por që po merren me studimin e komunizmit nga perspektiva nga më të ndryshmet, sociologjike, filozofike, antropologjike. Po si do përcillet te komunikimit e të tjerë. Po kjo është një studius edhe dialogu me të shtuar në gjatë 2 vite që është hapur. Është një proces. Edhe kur po diskutonin pak më përpara për titullin e emisionit, unë do kisha preferuar që ishte të kujtuarit. Pse? Sepse ne nuk mund ta fiksojmë, ta paraqisim si të ngulitur, të përfunduar në kohë procesin e të kujtuarit. Ai është edhe nuk ka një kujtesë kolektive të kësaj natyre që përjashton kujtesat, gjithë kujtesat, le të themi, kujtesat edhe progresive, kujtesa edhe updatohet edhe me dokumenta të reja që vizë rrugë, kujtesa vetëm ajo që mban mend. Çfarë po ndodh aktualisht? Një pjesë e njerëzve të cilët kanë pasur shumë për të rrëfyer në lidhje me vitet e para të komunizmit, nuk jetojnë më. Tani është brezi nga 40 deri në 70, i cili është ende në gjendje, ta të 40-të dyshoj.